هي جنة طاب وطاب نعيمها. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام، إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا، يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. Vëllezër të nderuar besimtar, mas pari Allahun Azza wa Jall e falemderojmë. Falje, ndihmë, mbështetje, furnizim, udhëzim dhe këta të mirat prej Allahut Azza wa Jall i kërkojmë. Kërkojmë nga Allahu që të na mbron nga veset tona të këqija dhe nga veprat tona të këqija. Kan e udhëzon Allahu Azza wa Jall, s'ka kush që e devion, dhe kan e devion Allahu Azza wa Jall, s'ka kush që e udhëzon. Dëshmojmë dhe deklarojmë se nuk ka të adhuruar me merit përveç Allahut, dhe dëshmojmë dhe deklarojmë se Muhamedi alayhi salam është rob dhe i dërguar i Tij. Vëllezër të nderuar musliman, thot pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, fjala më e mirë dhe më e vërtet është libri i Allahut Azza wa Jall. Udhëzimi më i mirë është udhëzimi i Muhamedit sallallahu alaihi wasallam. Veprat më të këqija janë risit në fe. Çdo risi në fe e çon njeriu në bidat. Çdo bidat njeriu e çon në humbje, dhe çdo humbje njeriu e çon në zjarm të xhehenemit. Allahu na ruajt. Ka thënë Allahu Azza wa Jall, vëllezër të nderuar, në disa ajete të Kuranit të madhreshëm: O ju të cilët keni besuar, keni frikë Allahun Azza wa Jall ashtu siç e meriton, dhe mos vdisni ndryshe vetëm se si musliman. Gjithashtu ka thënë Allahu Azza wa Jall, o ju njerëz, keni frikë Allahun i cili ju krijoi prej një personi, pastaj prej atij personi e krijoi bashortën e tij, pastaj prej aty në dyve shtoi shumë burra dhe gra. Prandaj keni frikë Allahun Azza wa Jall dhe mbajni lidhje të farefisnore, se me të vërtetë Allahu Azza wa Jall është mbikëqyrës i juaj. Gjithashtu tha Allahu Azza wa Jall në Kur'anin e Madhërisëm, o ju të cilët keni besuar, keni frikë Allahun Azza wa Jall dhe folni fjalë të drejta, se kush flet fjalë të drejta, Allahu Azza wa Jall ja rregullon atij punt, ja fal atij gjunohet dhe e ban që të shpëton me një shpëtim të madh dhe e ban që të fiton me një fitore të madhe. Vëllezër të nderuar, sot me emrin e Allahut Azza wa Jall në këtë hutbe të xhumës do të flasim disa fjalë rreth vlerës së diturisë apo rreth vlerës kërkimit diturisë. Pse flasim për këtë temë, vëllezër të nderuar? Flasim për këtë temë sepse dituria është prej veprave, një prej veprave më të mëdhoja. Pas besimit në Allahun Azza wa Jall, nuk ka vepër më të madhe dhe më të vlefshme se sa dituria. Allahu Azza wa Jall, një prej cilësive të tij e ka që ai është i dijshëm. Gjithashtu Allahu Azza wa Jall prej krijesave të tij i ka ngrit ato që janë më të dijshmit. Allahu Azza wa Jall e ka ngrit Xhebrailin alayhis salam prej melaçeve të tjera dhe e ka dallu me dituri, sepse ai e ka bajt Kur'anin. Gjithashtu Allahu Azza wa Jall e ka ngrit Muhamedin sallallahu alaihi wasallam përmbi krejt njerëzimin, sepse ai e ka njoft më së miri Allahun Azza wa Jall me dituri. Gjithashtu Allahu Azza wa Jall i ka ngrit shokët e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam me dituri. Ebubekri radhiyallahu anhu ka qenë më i miri i umetit sepse ka qenë më i dituri prej krejtëve. E kështu me radhë Allahu Azza wa Jall çdo herë i ka ngrit njerëzit e dijshëm me laçet e dijshme, po edhe xhinët që janë kon më dijshëm Allahu Azza wa Jall i ka ngrit. Dhe dituria është një punë që njeriu e ngrit në këtë dynjë dhe në ahiret. Prandaj
në disa fjalë të shkurta, do t'i themi disa sende, disa fjalë rreth diturisë. Mas pari, vëllezër të nderuar, Allahu Azza wa Jall në Kur'an ka thonë, Yerfa'illahu alladhina amanu minkum walladhina utul ilma darajat. Allahu Azza wa Jall ingrit në pozita të larta në xhenet ato të cilat kanë besuar, i kanë besuar Allahut dhe ditës kiametit. Mirë po, i dallon dhe i ngren ende më lart ato të cilët kanë pas dituri, i ngren në shkollë edhe më të larta. Ky ajet është në surën El-Mujadele, ajeti 19. Vëllezër të nderuar, dituria duhet me qenë para çdo vepre. Njeriu para se të ban namaz duhet me ditë, para se të agjeron Ramazan duhet me ditë. Para se të ban haxhin duhet me ditë haxhin. E kështu me radhë. Dhe Imam Buhariu, imami i Ehlisunetit, në librën e tij e ka prua një kapitull ku ka thonë Bab el ilm qabl el qawli wal amal. Ka thonë kapitull, dituria vjen para fjalëve dhe para veprave. Ai e ka prun këtë kapitull dhe ndërto ka prun argumentet, mas pari ka prun si argument fjallën e Allahut Azza wa Jall në Kur'an, në surën Muhammed, në ajetin 19, ku ka thonë, fa'alam ennehu la ilaha illa Allah, wa staghfir li dhambik. Ka thonë Allahu Azza wa Jall në këtë ajet të Kur'anit, dije, o Muhammed s.a.w. dhe gjithë umeti, dije se nuk ka të adhuruar me merit përveç Allahut, pastaj ka thonë, kërko falje për gjunahet tua. Mas pari e ka urdhnu Allahu Azza wa Jall që të din, pastaj e ka urdhnu që të vepran, e ajo është kërkimi i faljes. Dhe me thonë, mas pari vjen ditunia, që me ditë mas pari për fejnë, pastaj me lip falje edhe veprat tjera. Dituria, vëllezër të nderuar, është trashigimia, mirathi i pengamberve, prej të Ademi a.s. deri te Muhamedi s.a.s. Sepse pengamberet nuk kanë lënë diçka pasuni, as fëmijëve të vet, as njerëzve në përgjithësi, por ato kanë lënë pas vete dituri. Krejt pejgamberët kanë lënë dituri, dhe pejgamberi jonë Muhamedi sallallahu alajhi wasallam ka lënë pas vete Kur'anin dhe ka lënë sunetin e tij. Dhe ka thonë pejgamberi sallallahu alajhi wasallam, ja u kam lënë pas meje, pas vdekjes tim me dy sene, që nëse kapni ju për to, ju do të jeni në rrugën e ndriçshme. Ka thonë e para është Kur'ani dhe tjetra është ajo që është sikur ajo, ajo është suneti pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Vëllezër të nderuar, ka thonë pejgamberi sallallahu alaihi wasallam në lidhje me diturinë në një hadith. Men yuridillahu bihi khairan yufaqihu fid-din. Ka thonë pejgamberi sallallahu alaihi wasallam në këtë hadith, kush kujna ja do Allahu azza wa jall të mirën, hajrin, Allahu e ban që ai të din në fe. Dhe për qëllim të din në fe, nuk është për qëllim që njeriu të mëson disa çështje, disa mesele shkencore dhe ti thot, mirë po, është për qëllim që me njoft Allahun Azza wa Jall, me dit kuptimin e fjalës la ilaha illallah, edhe me njëshmëru, me adhuru vetëm Allahun një, pa i bë atij shirk. Dhe kjo është për qëllim dhe me dit në përgjithësi shariatin e Allahut Azza wa Jall. Këto janë për qëllim, vëllezër të nderuar, e tasoj diturie që duhet ta din besimtari. Gjithashtu pejgamberi jon Muhamedi sallallahu alaihi wasallam në një hadith tjetër ka thonë: Men salaka tariqan yaltamisu fihi ilman sahhala Allahu lahu bihi tariqan ila al-janna. Ka thonë pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, kush e merr një rrugë që me kërkuë dituri, Allahu azza wa jall me këtë rrugë ja lehtëson atij rrugën për në xhenet. Wa innal malaikata la tad'u ajnihataha li talib al-ilmi ridan bima yasna. Dhe gjithashtu melaqet i lëshojnë flatrat e tyre për nxënësin e diturisë, duke qenë të kënaqur me atë çka bën ai. Wa innal alima la yastaghfiru lahu man fi as-samawati wa man fi al-ard hatta al-hitanu fi al-ma. Pastaj ka thon pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, edhe për dietarin kërkojnë falje që Allahu t'ja falë ati gjdo sen që ka në tokë dhe në qiej, deri sa edhe peshqit në deti kërkojnë falje për to që Allahu t'a falë. O fadlu l'alimi ale l'abidi, ke fadli l'kameri ala sairi l'kewakib. Ka thonë pastaj për nga meri sallallahu alaihi wasallam, edhe mbi vlera apo vlera e dietarit për mbi atë person që është vetëm adhurues, ka thonë është sikur vlera e hënës ndaj
planeteve tjera. Sikur që është hana ma e bukur, ashtu është edhe dietari ndaj njerëzve tjerë. Gjithashtu ka thonë, wa innel ulema warathatul enbiya, dhe me të vërtet dietarët janë trashëgimtarët e pejgamberëve. Lem yurathu dinaran wala dirhaman, inma warathu el ilm. Ka thonë pastaj pejgamberi sallallahu alajhi wasallam, sepse pejgamberët nuk kanë trashëgu as dinar as dirhem, mirëpo ato kanë trashëguë dituri. Dhe transmetohet sepse se pejgamberi sallallahu alajhi wasallam a dit kur ka vdek nuk ka lënë shumë pasuni pas vete, vetëm thesu thuhet se ka lënë diçka, disa dirhem, 6 apo 7 dirhem, thuhet që e ka lënë një mushk, një shpatë, edhe disa sende të vogla që ka pas shtëpi, dhe kur gjatë tjetër nuk ju ka lënë trashëgimtarëve të vet. Do me thonë krejt që ka kalon për nga mirë, sansem, edhe për këto që ka i kalon, ka thonë pasi të vdesun e shpërndojni për hirtë Allah të asë zëvëgjel, shpërndojni sadako. Do me thonë nuk kalon pasuni, as fatimes, as djemve migjes vet, as familjarëve të vet. Mirë po, kalon dituni, e kalon Koranin, e kalon sunetin, fjallët e ti, traditën e ti. Pastaj ka thonë për nga mirë, sansem, fëmen e khadhe hu, e khadhe bihadhin wafir, edhe kush e merë diturin, ai ka marë një nafak të madhe. Dhe këtu, kër jena të nafak e ati që ka morë dituri, o shkon një dietar që e ka emnin Salah Esawi, ai i ka hopë në jetën e vetë tre universitete. Dhe njëherës, disa nëzons jë nënkuse, disa kolegë tyre, disa nëzons tjerë, vjedhin në përprovime. Dhe i kanë thonë, o shejh, o hoqë, kanë thonë ti mirë, ke qelë fakultetin, ja ke mundësu njerëzve me mësu e kështu me radhë, por ka njerëzi vjedhin. Ka thonë këshire, ka thonë ne kërë e qelim shkollën, fakultetin, apo universitetin, e qelim që të njerëzit të mësojnë prej dituris, prej asaj që ka ardhë për Allah dhe prej pejgamberit. Ka thonë, kush vjedh për vete, ka thonë, mirë po aj ka thonë që i mëson për nime, lumi aj për veti, qëfar në foke ka marë, lumi aj për veti, qëfar ka mri. Ka thonë, ne e kena për qëto të mire, që i mësojnë për të mire, kush vedh, aj vetë vetës ka mja po, ndasht mire, ndasht keqen, aj vesh për veti e ka. Pastaj, pejgamberi sallallahu alajhi wasallam, vëllezër të nderuar, e kanë pyetë cili është më i mirë, a një njeri që i bën shumë adhurim, mirë po nuk din shumë prej fesë, apo një njeri që din prej fesë më shumë, mirë po bën pak adhurime, pak namaze nafile, apo agjerime kështu me radhë nafile. Pejgamberi sallallahu alajhi wasallam ka thonë, fadlul alim alel abid ke fadli ala ednakum, ka thonë, vlera e dietarit për mbi vlerën e ati që është vetëm adhurues, është sikur vlera ime, ka thonë pejgamberi sa nëse për vetën e vetë, sikur vlera ime për mbi vlerën e ati që është ma i vogli, apo ma i ulti për jush. Mere me mend pejgamberi sa nëse qëfar vlerë ka pas, a i nuk e konë njëri, do me thonë i thjesht, atë e ka zgedhë Allahu vetë. Vlera e pejgamberit është ma e modhe se vlera e këtë umetit dhe kretë njerëzve, dhe ajo është zotria i kretë njerëzve, ka me qenë ditën e kiametit. Merë me mend, vlera e ati sa është, në krahasim një njeri ma të ullët në umet, apo në të njerëzit, qashtu është ka thonë edhe vlera e dietarit, për mbi atë njeri që është vetëm adhuruës edhe nuk din shumë prej fesë. Sepse për fatë kesh njeri u kur nuk din, mundohet që ndoshta ta ban një vej për të mirë, mundohet për Allah, mirë për ndoshta hinë në bidate, hinë në risi, në fej, duke me ndu që është të bon mirë. Ne lusim Allah në zëvëgjel që Allahut në mënson që të mësojmë sa ma shumë për fej dhe në mënson që të veprojmë me atë dituni e kulu qavli hadha wa astaghfirullah li wa lakum. Elhamdulillahi rabbil alamin, wa usalli wa usallim ala ashrafil anbiya'i wal mursalin, nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allahumma barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Lëzër të nderuar musliman, dhe ja u tregoj një tregim që ka ndodhur në kohën apo pas kohës Imam Ebu Hanifes. Në kohën e Imam Ebu Hanifes ai ka pas në xhami në Kufe, ka pas një rreth që i ka mësu njerëzit, ka pos një halk në gjami që i ka mësu njerëzit dhe ju ka dhonë dituri. Dhe në këtë halk ka prezentue regullisht një djalë i ri që e ka pos e emnin Ebu Jusuf. Ki djalë i ka qenë jetim, i ka vdekë baba dhe
nona e ti e ka dërgue që të mëson zanat të zanatlit në pazar. Mirë po, Ebu Jusufi shumë e ka desh dituri. Dhe prej vogël ka hik prej të zanatlit, ka shku në gjami të Ebu Hanifja dhe ka mësue dituri. Dhe nona vet ka shku që takshirja oshaj në dyqanin ku e kalon, se ka gjetë ati. Kur ka shku në gjami, disa herë ka marrë me forcë, e ka hek prej gjami se ka quhet të punoje, që të fitoje diçka dhe të jetoje. Dhe një ditë prej ditëve e shaj Ebu Hanifja, dietari i madh i umetit, duke e marrë nonë vet këtë djalin. Dhe i thot, ku e qon, ka thon ta çoj te zanatlit, të marrë zanat, se ka thon kjo është jetim, duhet të punoje diçka të jetojmë. Ka thon lene, le të rrije, le të mëson. Ka thon se unë e shoh që kjo është shumë interesum për dituri dhe e don diturinë dhe mëson, dhe është i dallum prej shokëve të vet, prej tjerëve. Ka thon dhe nëse falë. Dhe nëse vazhdon këtë mësoje që kështu mirë, ka thon kam u bë i dallum, domethënë prej njerëzve të tjerë. Dhe kalon koha Ebu Hanifja vdes dhe vjen koha Ebu Jusufi mëson disa vite të Ebu Hanifja, shumë vite. Pastaj mëson edhe të nxënësat më të mëdhej që janë kënë të Ebu Hanifes. E kështu me radhë derisa ai bëhet, domethënë vet dietar. Dhe pas një kohe ai ja nisi mëson tjert në xhami, në çat vend ku i ka mësuar Ebu Hanifja. Dhe derisa vjen koha në kohën e halifes Harun al-Rashidit, Allahu e mëshiroft, Ebu Jusufi bëhet kadi, bëhet gjikac. Pastaj prej gjikac e bën kadi el-kuda, do më thonë minister i drejtsis, do më thonë bikrejt gjikatat e venat kryesor që aj t'i emënoje gjikacat në për qytete dhe në për vende, dhe Ebu Jusufi o konë njeriu i vetëm që ka hi hypur në mjetin e ti deri të shpia e halifes Harun al-Rashidit. Askush nuk ka mund hypur në palatin e ti, t'ja shkele dhe me thonë palatin me kafshën e ti, me kalja, po me qka ka hec, vetëm Ebu Jusufi e ka posat ndër, që e ka ndëru shumë Harun al-Rashidi Ebu Jusufin, dhe ai çdoherë ka hinë, kur ka hinë të Harun al-Rashidi që me taku ato, deri para derës, dhe me thonë palatin ti, ka hinë me mjetin e ti që ka posë, pastaj ka zbrit dhe ka taku ato. Dhe me thonë dhe ka ngritë Allah azze gjenë këtë dynjo dhe shpresojmë të Allah që Allah ta ngritë edhe në ahiret, në gjenet, në deregjin, në shkallët nalta Ebu Jusufin rahimahullah. Sepse ai ka bojë me diturin e ti ka arritë shumë. Dhe qka jo mërmendja vlezër në derumë nësë ai kishë mbet vetëm një zanat li, qka kishë arritë në këtë dynjo dhe qka kishë arritë në ahiret. Dhe ajo ljarë pamsia imam Ebu Hanifes e ka bojë që Ebu Jusufi ta arritë shumë në këtë dynjo, bati dalum sot e kësaj dite mas 1300-1400 vjetëve që ka vdekt, i përmendet emni për të mirë dhe inshallah shpresojmë të Allahu edhe në xhenet kisha arrit shumë. Për vlerën e madhe që e ka vëllezër nderuam dituria, pejgamberi sallallahu alejhi dhe sellem ka kërkuar prej Allahut azza wa xal që t'i shtohet dituria. Pejgamberi alejhi dhe sellem për asnjë send nuk ka kërkuar shtimin, as për pasuninë, as për mbretërinë, as për diçka tjetër, as për fëmijët e kështu me radhë. Dhe vetëm në gjon pejgamberi sallallahu alajhi wasallam që e ka kërkuar që t'i shtohet është dituria. Dhe ka thonë Allahu azza wa xal në Kur'an duke e shpreh atë çka ka thonë pejgamberi sallallahu alajhi wasallam në surën Taha, ku ka thonë Rabbi zidni ilma, o Zot, mashto mua diturinë. Këtë fjalë ka thonë pejgamberi sallallahu alajhi wasallam shpesh herë dhe ka thonë o Zot, shto ma diturinë. Për vlerën e madhe që e ka dituria. Dhe për fund vëllezër të nderuar, e lusim Allahun azza wa xal që Allahu të na jap dituri dhe të na bën dobi me dituri, dhe lusim Allahun azza wa xal që të na shton diturinë. Dhe gjithashtu e lusim Allahun azza wa xal që të na jap mira në këtë dynjë, të mira në ahiret dhe të na mbron prej dënimit të zjarrit. Gjithashtu e lusim Allahun azza wa xal që Allahu të na falë neve, prindve tanë dhe gjithë muslimanët në ditën e llogarisë. E kulu qawli hadha wa astaghfirullaha li wa lakum walhamdulillahi rabbil alamin wa aqimissalah. Oh.